Merci tani. Qa do me telefonin? Do t'hap një TikTok... Nuk dua TikTok, e kam, por nuk di ta përdor. Moj vajz, dua ta përdor, se po bi njerëzit në dashurin TikTok t'i s'ke akoma. O, jam e martuar, më që më duhet mua moj... TikTok-u? Po, da jo më e martuar ishte? Julieta nga Bilishti me Romeo nga Stani, rënë dashurin TikTok. Tani, sonte në fiksfare, do t'ju shpjegojmë se si dy veta kanë rënë dashurin TikTok dhe kanë ndodhë hataja. Do hapësh TikTok-i apo? Jo, se sonte, për TikTok-u dëmtonë rënë martesën. Po, dëmtonë rënë shëndetin. Do pëse që është TikTok-u me tyme? Nuk dua TikTok, e kam, por nuk di ta përdor. Moj vajz, dua ta përdor se po bin njerëzit në dashurin TikTok ti s'ke akoma. O, jam e martuar, më çmë duhet mua moj... TikTok-u? Po da jo më e martuar ishte. Julieta nga Bilishti me Romeo nga Stani, rënë dashurin TikTok. Tani sonte në fiksfare do t'ju shpjegojmë se si dy veta kanë rënë dashurin TikTok dhe kanë ndodhë hataja. Tash do hapësh TikTok-i apo? Jo, sonte, TikTok-u dëmton rënë martesën. Po, dëmton rënë shëndetin. Po pse ç'është TikTok-u me tyme?